Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Sofia Berisha Gagica, arsimtare e gjuhës shqipe dhe letërsisë. Për ju, sot nxënës të klasës së 7, do të prezantojmë njësinë fjalitë e përbërë me bashkërenditje shtuese dhe veçuese. Vazhdojmë. Fjalitë e përbërë me bashkërenditje shtuese. Fjalitë e përbërë me bashkërenditje shtuese, për nga pikpamja përdorimit, janë më të shpeshta ndër të gjitha llojet e tjera të fjalive me bashkërenditje. Pjesët përbërëse të këtyre fjalive të përbëra lidhen me anë të lidhëzave bashkërenditëse shtuese: e, edhe, dhe, as, si, jo vetëm, por edhe, e shumë lidhëzat e tjera të cilat do t'i trajtojmë në vazhdim. Kemi marë dy shembuj. Një njeri hedh një gur në lom dhe 100 tjerë s'mund të nxjerrin. Kemi ndaj foljen hedh, edhe mund të nxjerrin. Janë të lidhura këto dy pjesë të fjalisë me bashkërenditje me lidhëzën bashkërenditëse shtuese dhe. Rasti tjetër, kryeplaku as nuk fleste, as nuk lëvizte, po mbeti gurë. Këtë rast kemi foljet fleste dhe lëvizte, ndërsa lidhëza bashkërenditëse shtuese është as edhe as, që do thot është një lidhëz e përsëritur. Një tip i veçantë i fjalive me bashkërenditje shtuese janë ato fjali që bashkohen me anë të lidhëzave të shkallëzimit, jo vetëm, por edhe, jo vetëm që, por edhe, le që, por as. Shofim disa shembuj. Le që do të humbasim këtë punë, por edhe do të marrim dënim. Në këtë rast, kemi lidhëzën shtuese le që, por edhe. Në rastin tjetër, jo vetëm që mësova njësinë, por edhe komentova, lidhëza përsëritur shtuese, jo vetëm që, por edhe. Këto fjalin e gjuhën shqipe paraqesin larmitë e madhe, për si për nga struktura, ashtu dhe për nga nuancat kuptimore të cilat ato i japin. Fjalit e përbëra me bashkërënditje shtuese mund të shprehin veprimet të ndryshme. Mund të shprehin veprimet të një koshme. Djeli, nxente dhe larg dëgjoheshin zilet e baktive. Kemi dy veprime, djeli, nxente dhe dëgjoheshin zilet e baktive, veprime të cilat kanë ndodhur në të njëjtën kohë. As pushk nuk po dëgjoheshin, as flak nuk po shihej. Në njëjtin rast, do të thotë, veprimet janë të njëkohshme dhe ndodhen në të njëjtën kohë. Në këtë rast fjalia është mohore. Fjalia me bashkërenditje shtuese mund të tregoj veprimet që ndodhin njëri pas tjetrit, do të thotë kemi pas kohësi. Kaluam shpatin dhe pas pak dolëm në një rrugë me baltë. Pjesa e parë, veprimi i parë, kaluam shpatin, pastaj ndodh veprimi tjetër, pas pak dolëm në një rrugë me baltë. Ose rasti tjetër, shkojmë një herë në shtëpi dhe pastaj dalim. Veprimi i parë, shkojmë një herë në shtëpi, veprimi i dytë është pastaj dalin. Gjithashtu, këto lloj fjalie mund të shprehin një veprim i cili është si lloj shkak pasoje. Fryen të një ere fort dhe dritaret dridheshin. E kemi shkakun që fryen të ere fort, dritaret dridheshin. Ose, qielli u errësua dhe hëna u fsheh. Veprimi i parë, qielli u errësua, veprimi i dytë, që është pasoje ti, është hëna u fsheh. Për nga struktura, fjalit me bashkërënditje shtuese janë të hapura. Ato mund të jetë përbëra prej dy pjesëve, për shembull, mbreti i mirë nuk bën luftë mas këndë dhe jeton në paqe. Do të thotë kemi një strukturë prej dy pjesëve. Mirë po, fjalit me bashkërënditje shtuese mund të shprehin edhe në gjurime numërimi, renditje, dukurish apo faktish, të cilat janë homogene nga pikpamja logike. Për shembull, dhe kali e kishte goditur, edhe kordha ishte thyer, edhe Skënderbeu ishte i drobitur. Do të thotë, kemi renditjen e veprimeve dhe kemi tri pjesë të një fjalie me bashkërënditje. Përsëritja e lidhëzave në këtë shembull, në krye të çdo fjalie, thekson më tepër karakterin e një tepshëm të tyre.
Sa i përket piksimit të fjalit me bashkërënditje shtuese, ka regullat veçanta. Paralizave shtuese si e dhe as nuk vihet presje. Shofim këta shembuj, shkojmë njëherë në shtëpi dhe pastaj dalim, do thotë nuk kemi presje paralizës bashkërënditse. Ose, generali mbante në gjunjë një hartë topografike dhe her pas here veshtronte për jashta. Nuk kemi lidhës, më falni, nuk kemi presje para lidhës. Ndërsa të lidhësat bashkërëndisë shtuese të cilat janë të përsëritura, kemi presjen e cila vendoset para pjesës së dytë. Për shembull, vajzat as nuk donin të hanin, as nuk donin të rritnin, të rrinin. Kemi lidhën e përsëritur dhe para pjesës së dytë kemi presjen e cila duhet të jetë domosdoshme. Fjalit e bashkërënditura me marrëdhënie veçuese japin dyja më shumë dukuri, fakte apo ngjarje të cilat përjashtojnë njëra tjetrën. Do të thotë, realizimi një rit veprim veçon ose përjashton realizimin e veprimit tjetër. Po të ndodhë, do të thotë, ajo që ndodhë në njërën fjali, nuk mund të ndodhë ajo që thuat në tjetrën. Kemi dy shembuj të cilat i kemi marë si loje të fjalive me bashkërënditje veçuese. Në sallën e madhe jepen programe artistike ose shfaqen filmat të ndryshëm. Do të thotë, njëri veprim e përjashton veprimin tjetër, për shkak që ose mund të jetën, jepen programe në të njëjtën sallë ose të shfaqen filma, po jo të dy veprimet njëkohësisht. Prandaj është fjalime bashkërënditje veçuese. Shembulli tjetër, ose nisemi tani, ose nuk shkojmë fare, do të thotë vlenë e njëjta gjë, të zu gjumi apo më gënjeve, janë dy veprimet cilat nuk mund të ndodhin njëkohësisht. Prandaj janë fjalime bashkërënditje veçuese. Lidhzat veçuese të cilat përdoren të fjalit me bashkërënditje veçuese janë a, apo, o, ose, daq, daq, ja, ja, qoft, qoft, ndo, ndo, e të tjera. Lidhzat o dhe ose mund të përdoren edhe të përsëritura. Shembuj, unë do të shkoj, apo do të shkoni jo? Kemi lidhzën veçuese apo. Në stadiumin e qytetit, ose zhvillohen ndeshje futbolli, ose organizohen manifestime sportive. Do të thotë, janë dy veprima, njëri prej tyre duhet të zhvillohet, ndërsa tjetëri përjashtohet. Marrëdhënia të fjalie me bashkërënditje veçuese mund të jetë dy llojesh. Do të thotë, veprimet mund të përjashtojë njëri tjetrin kur kemi përjashtim tërësor të fakteve. Për shembull, o shko që tani në klasë o për ndryshe do të largoj unë. Kemi një veprim të përjashtimit tërësor. Shembulli dytë, shikon gjëti apo më bëjnë sytë mua. Do të thotë, janë veprimet që janë përjashtim tërësor i fakteve. Mirë po të disa fjalit tjera me bashkërënditje veçuese mund të kemi edhe përjashtim të kufizuar. Ai shprehet në rastet kur dukurit përsëriten duke u përjashtuar këmbyerazi. Në këtë rast, sidomos vinë në shprehje lidhzat e përsëritura. Shembull, her punonte si murator, her punonte si bojk. Kemi përsëritjen e lidhzës bashkërënditje veçuese herë-herë që tregojnë një përjashtim të kushtëzuar. Falem. Strukturat e fjalit me bashkërënditje mund të jetë shumë gjindyrshe, pra fjalia mund të përfshi dy apo më shumë pjesë të bashkërënditura. Shembulli parë, ose do të shkoj në shkollë me autobus, ose do të nisem herët me këmbë. Në këtë rast kemi një strukturë dy gjindyrshe të fjalisë. Në rastin tjetër, heri dërgonte letrat e mia, heri humbte ato rrugës, e herë edhe vonohej për të destinacioni. Kemi një fjali me bashkërënditje cila është e përbërë prej tri pjesëve. Heri dëgjonte letrat e mia, një pjesë, heri humbte ato rrugës, një pjesë tjetër, e herë edhe vonohej për të destinacioni është pjesa e tretë e cila e përbën një fjali të tërë. Përdorimi i presjes, paralizave të thjeshta veçuese ose a, apo e të tjera nuk vihet presje, kurse paralizave të përsëritura gjithmonë vihet presje.
Në këtë rast, presja vendoset para pjesës së dytë. Në rastin e parë, kemi lidhjet e përsëritura, ose nisemi, ose nuk shkojmë fare. Nuk kemi përdorimin e presjes, ndërsa në rastin tjetër, vajzat as nuk donin të hanin, as nuk donin të rrinin, para lidhjes as dhe para pjesës së dytë të fjalisë, atëherë kemi vendosjen e presjes. Si pas asaj që u tha, mund të nxjerrim në përfundim se. Fjalit me bashkërënditje shtuese janë lloji fjalive mjaftë të dendura në gjuhën Shqipe. Këto fjalit tregojnë veprime ose gjendje të cilat vinë njëra pas tjetrës. Fjalit me bashkërënditje shtuese lidhen me vete, në mes veti me lidhzat shtuese dhe, edhe, e, as, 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 e të tjera. Të kjo lloj fjalive nuk ka struktur të mbyllur sepse këto fjali kanë karakter numërimi. Fjalit me bashkërënditje veçuese tregojnë veprime ose gjendje të cilat e përjashtojnë njëra tjetrën. Pra, realizimi njërit veprim përjashton realizimin e veprimit tjetër. Pjesët e fjalis me bashkërënditje veçuese lidhen në mes veti me lidhësat a, apo, o, ose, daq, daq, ja, ja, e të tjera. Të dashur më dëns, shpresoj ta keni kuptuar njësin, me gjithat për fondi keni detyrat e shtëpis të cilave pyetje duhet u përgjigjeni ju në fletorët e juaja. Pyetjet janë, çfarë janë fjalit me bashkërënditje shtuese? Shkruaj dy shembuj me fjali me bashkërënditje shtuese, duke përdorur lidhëzat të ndryshme shtuese. Çfarë janë fjalit me bashkërënditje veçuese? Sigurisht, pastaj keni me marrë dy shembuj të fjalive me bashkërënditje veçuese me lidhëzat të ndryshme dhe t'i shkruani në fletorët e juaja. Me kaq përfundoj njësia për ditën e sotme. Mirupafshim.